Gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar shtyu seancën ndaj ish-kryeministrit Sali Berisha dhe dhëndrit të tij Amar Maltezi për më datën 12 mars ora 15, shkaku bë kërkesa avokatove për të njohur me informacionin e depozituar gjatë 2 muajve dhe ecurinë e hetimeve nga ana e strukturës së posaçme antikorrupsion, ndërkohë që mbrojtja kërkoi sërish përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka. Gjykata i ishte i njëjti nivel, i njëjti standard, i njëjti format njoftimi për zotin Berisha dhe herën tjetër e shtyu seancën ndërsa sot e vijoj. Kërkesa jon e parë ishte përjashtimi i gjyqtares Irena Gjoka. Një nga arsyet ishte nxjerrja nga anë e saj e vendimit për dhënien e lejes zotit Berisha në kuvend. Pra, dhënia e këtij vendimi mediave 2 apo 3 ditë përpara se mbrojtja të njihej me vendimin. Gjykuta e shtoi se mbrojtja ka dorëzuar po ashtu një akt ekspertimi kontabël që sipas tij tregon se nuk ka gjetje as për pastrim parash dhe as për korrupsion, ashtu siç pretendon prokuroria. Akti ekspertimit është depozituar, të shikojmë dhe ky akt depozitimi i jep përfundimisht përgjigje çështjes së korrupsionit dhe pastrimit të produkteve të veprës penale për zotin Amar Maltezi dhe pastaj i jep përgjigje edhe bashkëpunimit me zotin Berisha siç pretendon SPAK-u. Ish-kryeministri Sali Berisha, i cili ndodhet në arrest shtëpie, akuzohet për korrupsion.